këtu? Po çfarë hale ke me mua? Ja kam marrë këtë gjë që unë kur ta marr në shtëpi ty Rozana Radi, dy herë që ta marr në shtëpia jote. Jo, personale që po tregoj pastërtinë. Jam e flishet, dy herë që ta marr në shtëpi Rozana Radi, shtëpia jote ka qenë katastrofë. Ti kur ke ardhur në shtëpi kurrë nuk ke gjetur katastrofë, ke pas dhënë ke për katastrofë. Okej, këtë katastrofë. Po, po i tash na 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 që jo, që ka puna këtu. Unë nuk kam ardhur këtu për të bërë shkurta. Po punoj dhe 3 orë me fshesën e korentit këtu. Që unë po bëj. Ta dëgjoj këtu do bëj një skandal. Më raftë pika, ti je mësuar me skandale zemra ime, ti i ke prerë flokët Rovena Stefës, se i ke hedh balum Rovena Stefës, këtu i ke treguar vetë. Nuk po nxjerr në gjë. Ti je mësuar me skandale. Unë nuk jam dua shumë. Edhe je je yll. Ose më saktë unë nuk të dua, se nuk jam. O Zot, sa të dua. O Zot, të dashuroj, të dua, të dua. Të dua. Rozana ka mbaruar shkollën e lartë për aktrim. Unë nuk e kam mbaruar. Shpresoj që publiku që po shikon këto momente të arrijë ta kuptojë vërtet. Dhe kam shumë besim te publiku, sepse gjithmonë publiku është gjykuesi më i mirë. Lutem shikojeni me vëmendje situatën. Faleminderit. Çoni ka një grusht. Po jam lajme. Komunikatë, veç pak, ju lutem. Ju lutem veç pak. Ne meshkujt kemi një ankesë, jemi shumë të shqetësuar nga tensioni juaj, edhe kemi filluar mu frigu për ju. E, s'ka unë e fare. I vjet, po i vjet. Sinqerisht na po shqetësohemi kur ju. O Drenush. Ah, ku janë cigaret arzë? Pasha zotin nuk e di. E, kështu që... O punëtore na hiqni. Shpia, ju lutem, shpageta, makarona, këtu është ushqim italian. Qa është kurse unë s'ta shpik unë po pastroj po bona. Kush o tu pastru 24 orë? Që që që, unë për ty, unë për ty thash, ajo ka pastruar, edhe ajo ka pastruar dhe ti ke lopë atje. Ai sa ka pastruar, ajo kam pastru dhe unë. Ti, a di që ke pastru? Osman, kush ka pastru dhe në shtëpi? Hajde se më plasi filmi e në mu hesht, hesht, hesht. Te këshyrë kanë televizor, këshyrë e mi na sonde nuk hajnë hesht. Osman, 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 Hajde, i thush aktora Seriozisht, seriozisht. Unë Isha ajo që hëngre Të lutem, me fjalorin, me fjalorin. Erdhe, dy pije për bife, erdhe mu pute, hate pute, kete u pute. Se unë jam njeri paqësor dhe me kemi në një show. A di Me kemi në një show. Ti je njeri që folish me kamera, nuk folish me ne. Të dashur miq, shiqoni neve, kjo është Rozana Radi kjo. Unë nuk i tham aty, thom ty. Unë edhe ty, unë e them, unë mund t'ja them, unë mund t'ja them Rozanës, unë mund t'ja them Rozanës kur shikoj që ka një mirë kuptim. Nuk je paqësore, po kur e parë se të ra. Unë zëri se është edukat, është edukat. Edukat, po them unë edukat, që unë jam pa edukat. Okej, me që ti po e thua vetë, unë atë të kuptim ka. Ka kuptim. Unë s'kam edukat, se unë me dash ta luj nënën, ta luj nënën, na morë vesh. Ky është fjalori. Po që kjo fjalori, jo si ti. Pis. Pis dhe keqe. Si, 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 kush bësh? E, nuk vjen tur. E, aty në fat me hiq më aty. Nuk vjen tur për fjalorin që... Jis nuk më vjen, se nuk vjen se ti e flliqun. A be ti ti e prishun, a e dish ti ti e flliqun, oj ti. Ma femër e rrezikshme se ti s'kom pa. Ik më bre. Ma femër e rrezikshme se ti s'kom pa. Ti je gjarpën, a di çfarë je ti? Ti këtu e shash kët, këtu shkojsh e puthish. Këtu vish aty. Ti kur e shash kët, unë atë kom sha sot, atë kom bohor. Unë ty fytyrë nuk shoh. Se unë ty të kom thonë, para krejtve në thëmë. Ku e kam sharë, ku e ke dëgjuar ti e qelësirë, a di se je qelësirë, se ti je dy fytyrëshe, kur e pa se e ke, se je të hup vota, se e ke hangër, se gjithu e shohin se kush është i drejtë, kush to, hajde po bëj pa paqësim. Ku më di të, ku po e din ti se sa ke humb vota, ne s'mund ta dim kemi humb po nuk e po mos të më hangër jo, unë e them për respekt të publikut e dashur. Mos të më nihoj zemre më, ty tani. E di si është puna. Ty tani se mund ti i botë që kështu unë ta them. Edhe njerëz kanë prit, po unë kërkoj falje, unë s'kom dash deri sot, s'kom dash deri sot diskutoj. Nuk vazhdo me diskutu me ty kur po, ke një fjalor. I shkelish njerëz, i shkelish lysh vëvën me njerëz si dush. I shkelish gjynahet di 24 orë mutin ta pastrojnë ty. Mua. Një ty. Kujt me gjithë shoqes tënde? E ke marrë edhe atë në kom. Hec me më sëm shërdha. Pa çavra e keqe. Qa bëj kujdes? Hajde boll, lej, hajde boll. Sinqerisht, unë nuk e di me me çfarë, me me gjithë me gjithë këtë fjalor. Po ti Drenush. Ja si keq kuptohet, në qoftë se unë du dhe kam shku këtyre gocave të shtëpisë. Me i thënë. Po, bo. Ti ik andej mos më fol fare. Bo, bo, mos them për atë që ta morën sot, ë, bo. Qoftë se unë kam shku te këto goca, e kam thënë goca, ajde bëjmë paqe. O goce, unë nuk të pyes fare ty se çfarë bëj. Nuk ka pe kot, nuk kam çfarë bëj bigu ti, ti kërkosh fjalë. Unë të falje, nuk kam shans më me u kërku falje juve. Bigu. Se nëse kam marrë, e kam kap falje bigu, se nuk e du faljen tate, dhe nuk i po ik o goce. Kërkoj falje bigu. Ik gjej një burrë dhe tjera. Kërkoj falje bigu të thash dhe mos e zgjat më fjalorin dhe boll. Se çfarë bëjmë ne të dyja do sqarohemi për jashtë, këtu nuk sqarohemi më me ty. Po, ne të dyja do sqarohemi. Mja mja prapove sa me i cep çuni, me i cep çuni, rrim atë që të rrihet. Kush ta, kush është? Shko, shko laj flokët zemër, të lutem se ke shumë nevojshme. Do t'i laj, të lutem lau, lau, se je shumë... Do të kapë të shpërlaj mirë. Më marrësh të keqen. Po nuk i vjen turp, sinqerisht femra me këtë fjalor? Po iku Osmani shkret, ça të bëj Osmani?